Përshëndes Erion Selmani, i cili është një djalë flori. E falenderoj nga zemra im që mua më ka ndihmuar për çdo gjë. Erion Selmani është shumë flori. E falenderoj edhe për drekën që kena në Shirok, në Tiranë. Kam marrë një drekë të papam. Përshëndes Erion Selmani që unë e dua shumë. Më ka dhënë para, më ka ndihmuar shumë, më ka dhënë drekën në Shirok. Falenderoj Erionin nga zemra im që është shumë flori. Ka dhënë një iPhone 5. Ka lënë çdo gjë, më ka ndihmuar, sa të kam pas nevojë vetë. Për mua është dia Flori dhe dua shumë Erion Selmani. Gjithashtu, një përshëndetje dhe për gjithë shkodranët. Respekt Erion, të dua vëllai, ti je vllai im.